tjetër kujtë. Po shkojmë votim. Ulsa në kuvend e siguroi kur aderoi në nismën socialdemokrate. Mirë po Milaim Zeka shumë shpejt do të formoj parti të re politike. E me këtë po synon të ndryshoj gjendjer aktuale të qytetarëve të Kosovës. Ne do të merremi me gjona shumë konkrete të qytetarëve të Kosovës. Për shambull, do merremi me spitale, do merremi me qerdhe, do të merremi me sistemin e shkollimit që ashtë komplet i degradum. Komplet. Do merremi me azilin e pleqve, do merremi me heqjen e kartunit gjelbërt. Për t'i kryer gjithë këto punë, Zeka po pretendon se ka gjetur mbështetje në diaspor. Ai përmend se ka pasur shumë takime në Europë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e në Kanada. Pjesë e këtij subjekti të ri politik, sipas ideatorit, nuk do të jenë njerëzit që janë të përzier në afera korruptive nëpër parti të tjera. 50% në listën e deputetëve të cilët do të konkurrojnë do jenë nga diaspora. Këtë vend e pështojnë vetëm djemët dhe vajzat e diasporës që do vinë me punu në prokurori, në gjykata dhe hetus policore. Edhe vetë Zeka ka një rast në gjykat ku dyshohet për mashtrim, mirë po mendon se ky fakt nuk do ta dëmtoj imazhin e partisë së re nga rivalet politik. Kur dojnë le të përdorin në rastin e vizav, është shpikje 100% e kundërshtarëve të mi politik. Milaim Zeka pritet që partinë e tij të re ta zyrtarizoj gjatë muajit qershor, atëherë do ta tregoj edhe emrin e subjektit politik.